na e preshejves një loj mos flasim për qamët ton vlezër. Do zoti, do shta, nuk do shkoj gjatë dhe të ta prese dhe unë shë dhe shumë nga ju të gjithë bashkimin në një Shqipëri etnike. Ta njëftoj gjevatin të madhim aktorin, regjizorin këtë rast të të na këndoj hymrin komtar. Urdhëroj gjevat. Flamurit të bashkuar me një dëshirë, me një qëllim, të gjitha fi duke ju betuar, të lidhim besën për shpëtim. Prej lukteve qaj largohet, që është i lindur tradhëtor, kush është burrë nuk prigohet, por des, po desi një dëshmor. Prej lukteve qaj largohet, që është i lindur tradhëtor, kush është burrë nuk prigohet, po des, po desi një dëshmor. Ju falenderoj. 1912. Ne si nëna, si motra, si femra shqiptare, që jemi dhe jetojmë në vendin më demokratik në botë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shoqata Marigona mori një hap humanitare për të ndihmuar ushtarët amerikan, të cilët japin ndihmesë dhe luftojnë dhe mbështesin popujt të cilët janë të pushtuar nga okupatorët shekullor. Një ndër këta popuj që ishin të pushtuar, jemi ende dhe që jemi ende të pushtuar është populli shqiptar dhe këta djem amerikan na ndihmuan në ditët më të vështira nga okupimi serboslav. Falëndrimërisë dhe guximit të tyre djemve që kthehen nga vatrat e luftës gjysëm invalidi, do t'ju ndihmojmë bashkë me ju me këtë fonde që do t'i mbledhim sonde dhe do t'ju adhurojmë dhe do t'ju akthem shpresën dhe nuk do të ndihen të lëna anësh. Lavdit djemve shqiptarë amerikan, vëlezërve bytyqi, që sakrifikuan jetën e tyre për një Kosovë të mpavarur nga serboslavët. Gëzduar festën e flamurit 28 nëntorin 1912 dhe ditën e pambarësisë së Shqipërisë. Qoftë bekuar dora e Marigonës që ndisi flamurin të bukur me dy krenë. Gëzuar. 28 nëntorin datohen në 1423, ku për herë të parë Gjergj Kastrioti Skënderbeu në kështjellë të Krujës ngriti flamurin dykrenar me shqiponjë, që gjaku i arbrit të ketë një shtetë kryezonjë. Dhe ky ishte hapi parë, shtylla e parë e shtetësisë. Shtylla e dytë në 28 nëntor ka të bëjë me njerë pas luftës apo marveshjes ruso-turke në marveshjen e Stefanit, kur Evropa dhe qakajt e tjerë deshin të coptojnë tokat shqiptare, atëherë në 28 nëntor në Prizrenin ton historik u mbajt kuvendi i burrave të katër vilajeteve për të bërë Shqipërin një shtetë, një kombë me një flamurë, që Shqipëria të mëshem me të kurë. Të e bojë të lehtë të gjithë të mundime dhe të japë qëtësi. Do e lusim Perëndin që të bekoj popullin dhe shtetin Amerikan, që gjithmonë janë do pranë Shqiptarëve dhe Shqipënisë. Ju e dini farë një se që ka boni zotni Wilson, që ka boni zotni Bush dhe Clinton, po në mosishën ata, me fatësim do shte edhe Shqipëria sot, tjetër fond do kishte, po dhe Kosova po ashtu. Po në të njëtë kohë, sot, lutjen e veçan, e lusim Perëndin që të bekoj popullin Shqiptarë ku dhe që djetë. Dhe dhash zoti që ne të mbri një ditë kur do kemi një dhe. Dhe si do bërët ajo? Po të kujtohë si sot të një djetë për para, fole pak për karocën e Ismail Qemalit. Po ama se kemi mbaru ala bisedë, ajo karocë pas ka punë ende. Sepse karocëa me 28 në ndorë, me Ismail Qemalin, me zonjë Marigona, flamurin që bënja ajo, e shpallin vesin e shtetë shqiptarë. Pasaj, të ndërrua vlezën e motra, e njëta karotë u këthi prapë për të ba Kosovë në vete në 7 më shkurë 2008. E tani e njëta...
edhe sa të tjerë që kanë zemën e mendjen sot këtu. Besa edhe shumë e shumë të tjerë të cilët u vranë gjithë këtë njërë 500 viteve për të ruajtur gjuhën e identitetin e kombit. 500 vjetë vetëmi, 500 vjetë udhë, 500 vjetë luftë, luftë për të ruajtur gjuhën e identitetin e kombit. Marigoa në shoqit e saj në ka thurë një flamur dhe në ka sjell për dhuratë. Shqiptarët kur nuk e duruan lëbrinë. Historia e shekujve të kaluar e ka dëshmua këtë vërtet. Trojet tona janë atë dhe u yjë. Ne kemi gjuhën e kulturën tonë. Andaj jemi mbledhur sot këtu që të shprehim para botës vullnetin e popullit tonë sovran dhe shpallëm vetësinë e Shqipërisë. Është ky flamur që në vitin 1443 e ngritin nga lartë Krujës Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Është ky flamur që në prill të vitit 1911 në malë të Shishit e ngriti me malësortit Gjëluli. Dhe manaj në nëntor të vitit 12 me shokët e një ideali e ngriti Ismail Qemali. Heroi flamurit. Heroi Shqipëria. Thank you.
hajni si të më pyte për trojet e verta. Tyel, për të më ka valë kesoj nane, për më dhe pejton, gjysme në Shqiprisë, në shkja ta kemlon. Kastri jotin piti, ku e kam kufinin, ku ma kelan shkupin, presheve në lëqinin. Venat e veshtir, mojna nishte shumë, sa që sonit e zguzoj veran gjumë. Ju dhe e shpaten e malat e vendhuj, ku qtihet kufini, ku që shkeli huj. A i u që shuhahet buka, që shupihet uhuj. Dët me rrut, dët me rrush, o cy zeza janë krush, janë krush. O për janë krush të talina, sy zeza dhe marina. O për kjo sy zeza qanë me ljo, kam babane se dhe do, se dhe do. O për që mush manim pjot me qarë, o për të të nënja janë beqarë. Jan beqar të dalina, sy dhe zën të marina. O po kjo sy qar të dalina, sy dhe zën të marina. O po kjo sy zeza qan me lot, qan me lot. Kjo sy zeza qan me lot, qan me lot. Bambilinë se lëdot, se lëdot. O po kam bambilinë se lëdot, se lëdot. O po në marë, raki jam ka zot. O po po në marë, pa jaq ka Sonia.